Surja El Infitar Mekase 19 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Kur qieli të qahet Dhe yjet të derdhen Kur detet të përzihen dhe varret të rotulohen Atëherë qdo kush do të mësoj për veprat që ka bërë dhe që ka lën pa bërë O njeri, që të mashtroj ty që nuk i besove zotit të në bujarë I cili të kryoj ty, të dha për masat të regu dhe të harmonizoj Dhe që të kam brujtur në qfar do forme që ka dashur Por jo, ju e quani të gënjeshtërt gjykimin pas ringjalljes, ndonse mbi ju ka rojtar që ju vëzhgojnë, shënues të nderuar që din gjithçka që bëni. Vërtet, punë drejtët do të jenë në xhenet. Kurse fajtorët me siguri do të jenë në zjarrin flakërues, në të cilin do të digjen në ditën e gjykimit, pa mundur të shmangen aty. E kush do të ta shpjegoj ty se ç'është dita e gjykimit? Edhe një herë, kush do të ta shpjegoj ty se ç'është dita e gjykimit? Ajo është dita kur askush nuk do të ketë fuqi për të bërë gjë për ndonjë tjetër. Dhe kur pushteti do të jetë vetëm i Allahut.